Të mos vendasim për te shakave ti, nuk i bie kurse ti mund të kesh konflikte me shumë gocave, nuk do bësh punë asnjëherë. Nuk e duam është zgjidhja ime, çfarë do bëj un për të bër? Po pra dhe te vesa i bie ti ke problem me gjysmën e shtëpisë. Lava banjën gjërat, edhe en kam larg nga 2 ditë bëra pushim vetëm. Tek jo nuk do fare, do bëj vetëm gjërat e mia, nuk e konsideroj. E mira si një rit me cilin e ke mirë, s'do kesh lider dhe tregon vetë. Nuk bëj asgjë te ty, nuk bëj asgjë te ty. Po dalje vetën tënde, pastaj pastro. Krevatin ku flet dhe ato që ha. Kaç, ta tregon. Mos tregon, mos më tregon mua ti. Me Ledionën, me Ledionën. Et, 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 et. Se kush e di dhe çfarë modeli et, si kanë. Po ku e di ti kush jam unë? Ikan, nuk do prek asgjë. Kam zero respekt për ty. I prek shtëpinë, po ti ke zero respekt. O njeri i vetmuar, njeri i vetmuar. Do marr një thas me grur, se ndoshta ka marr malli. Merri 3 vet njëra. Ka marr malli. Vetëm. Ka marr malli. O Mirana. Po ku ka më Mirani se ti mo që dele dhe bën? Modelin e gruas shqiptare. Modeli është. Modeli gruas. Mi qenë gratë si Lediona. Do ishte bota më e bukur. Mi qenë gratë si Lediona. Shkëllë të kapi në një. Në një thasë me grurë. Ta ushim pak. Și doli nga vete, u shfazua, u shfazua. U shfazua, Lediona. U shfazua. Modeli shqiptar. U shfazua modeli shqiptar. Atë do ta shohësh kur dalësh jashtë, në rregull, se kush jam unë. Kush jam unë do ta shohësh ti kur të dalësh jashtë. Si kjo. Po s'po ti apo ne si ne kam mbyllur kapitullin me ty. Modeli shqiptar. Kush po do ta shohësh kur dalësh jashtë. Kur të dalësh jashtë. Shoh këtu moj. Kur të dalësh jashtë. Jo, kam qenë të se di kur sa apo shkolla. Sa bën gjatë vërtet, mi qaf. 4-6 sa bëj? Po, i gole Diona. Ato kemë baruar shkollën në Arpeva. Po, i gole Diona. E kupton sa sa gropje? E kupton? I gole Diona. E kupton? Qetso, qetso. Qetso, zemë, qetso. Se më din kesh për të të shosh. Ju në dritë për të të shosh. Do të të shosh. Do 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 të shosh. Seriozisht e ke të shosh të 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 Po kur nga që do të rritë e tensioni zemër, që të fjallë, që të fjallë, se do të rritë, shko keno një arsye tjetër për të bërë viktimën, që të fjallë, që të fjallë, se me një thasë me grurë, di si vjen vete ti apo jo, si është thasë me grurë, ndryshon edhe fjallori pasaj, do një thasë me grurë, e disa e një randë, do, po linë, nuk bërë, të jetë mundësin, të jetë mundësin, të jetë mundësin që në jetë në sosh, e kupton? E thënë nga ty, na, na, vaj me dhe, e thënë nga ty. Më vjen gjuna për ty, e kupton? Aman, e thënë nga ty. Me gjuna, me gjuna, falendoj e Big Brother, që jetë tu, për të marrë energji pozitive, të mësosh dhe fjallë. O, o, nuk e mësosh e nga ty, nuk zë. E thënë nga ty. Po e di shumë mirë ti, se Ledion në mbaj në gojë gjithë kohë. Të të mbaju në ty në gojë, o zoti madhë, kush e di sa probleme do kisha me dhëmbët. Mikrob. Mikrob. O mikrob. O nul.
Nu me bo lider në Lediona. E zotin mas. Po, se cili këtu përgjigjet për veten e ti, o për tjetrin. Dhe ti jetë për atë pun, kam qënë, më kanë rënduar të lavaman edhe këtu në guzhin. Ok, dhe ti e di se më ke parë. Atë vajzën se respektoj. Nuk marë në shansë, nuk ka shansë që të marë urda nga Lediona. Sa ti jem në këtë shpi? Për pjesën tjetër, për pjesën tjetër, për pjesën tjetër, për pjesën tjetër ti e di mirë. Të sofi, të sa respektu, Antoni pak. Për s'ka respektuar vetë në vetë. Po pikërrisë pra, dhe në potem, nuk e përra pa shumë larë. O Lediona, hajnë shumë larë. Ti kujdes dhe do në fillosh qashti. Unë të qaj, ti me ndonë se më në bëshmu me qaj. Ti me ndonë se më në bëshmu. Ti vetë më bëndë të qesh. Ti do të qesh. Kujdes dhe do qashti. Unë me ty vetë të qesh. Nana me gjyshin, po i kërkoj me shpirt nana me gjyshin. Se ka me i kërku nana me gjyshin. Lumë ne që i kemi akoma gjallë. Po, edhe unë, lumë që i kërkoj. Zoti i ka parë shpirtin da i kalë në ashtu si janë. Normal. Shko. Zorë të vetëmuar. Shko. Unë pa nana me gjyshin zdo isha këtu sot, pa ha. Se do në të dumatë? Po, Nele. Zarkë, duhet rima të ty, ha?